tash e 21 vite. Nuk festohet as një fes në shtëpin e hajri e kryeziut nga fshati Bubavec i Malishevës. Për çdo ditë dhe fes, atë shoqëron vetëm vetmia dhe kujtimet që ka nga e kaluara. Që nga vdekja e bashkëshortit së saj, ajo nuk ka përgatitur as ëmbëlsira, të cilat përgatiten në festën e Bajramit. Në tavolinë ka disa kuti me ilaçe, derisa dy karrige bosh i lë për familjarët që vinë ta vizitojnë. Hajri e Kryeziu thot se dera e saj është e hapur për mysafir, por që ajo vetë nuk mundet as të shkojë në vizitë tek familjarët për shkak të gjendjes jo të mirë shëndetësore. Për herë të fundit të parit unë s'dal kërkon hiç. Hiç. Atë Bajramit ma, atë bëllit, atë 21 vjetë, dire se kom shirë me dojnë me dojnë, dalë më si më ka dikë burë, dalë kërkonë, që të rri. Ajo ka thënë se edhe për këtë fest nuk ka qenë në gjendje të përgatis ëmbëlsira, por thotë se ato i asjelin familjarët e saj. O së fejë më zëjë më që, në të që aty, jo, të do një marë për kombëve, për shpine, 86 vjetë. Ja, s'moj kur gja me badas. Më dohi kanë prungën, vitra kanë prungë që është dikush. Qësh kanë pas më të i, qësh i kanë pas familjet, kanë prungë. Derisa nga largësia ua ka uruar festën familjarëve të saj, Hajri e Kryeziu pati një urim edhe për të gjithë besimtarët e fesë muslimane. Përshka janë shqiptar, urim kanë pimije, Bajramin javura i tonëve. Një mutër e kam edhe ato javurë i Bajramin, edhe soj. Djemë të soj, kur shon misliman javurë i Bajramin. Inshalla me gëzime i pritin gjithë. Edhe kushtet në të cilat jeton Hajri e Kryeziu janë të rënda, pasi që edhe shtëpia në të cilën jeton është e vjetër.